Në Shqipëri po vazhdojnë protesta dhe peticionet kundër vjedhjes së Bankës Qendrore. Veprimtarë të shoqërisë civile po mbledhin nën shkrime për të kërkuar shkarkimin e guvernatorit Ardian Fullani. Çështjet e biznesit shprehin shqetësim për ngjarjen ku vodhën 7 milion dollar në 4 vjet. Organizata e biznesit Confindustria deklaroi se skandali është shenjë e keq funksionimit të bankave që dëmton besueshmërinë e vendit për investime. Korrespondenti Liliana Golli ka përgatitur kronikën. Dhjetra veprimtarë të shoqërisë civile vazhduan edhe sot mbledhjen e nënshkrimeve të qytetarëve për të kërkuar autoriteteve shtetërore shkarkimin nga detyrat të guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Edhe qargjit e biznesit nisën sot reagimet e para kundër vjedhjes së bankës duke vlerësuar atë si një ngjarje të rëndë e cila duhet zbardhur shpejt. Organizata Confindustria u kërkoi institucioneve shtetërore, ligjvendëse dhe të drejtësisë që të zbardhin skandalin e grabitjes së Bankës së Shqipërisë me profesionalizmin dhe seriozitetin më të madh dhe të nxjerrin sa më shpejt fajtorët për të ngjarje. Confindustria publikoi një deklaratë ku theksoi që grabitja e turpshme nga brenda dhe e zgjatur në vite e Bankës së Shqipërisë, pavarësisht se nuk prek qëndrueshmërinë e sistemit financiar, tregon se sa keq janë ndërtuar, menaxhohen dhe funksionojnë në dëm të interesit publik institucionet rregullatore të tregjeve strategjike në vend, ku sektori bankar është ndër më të rëndësishmit. Ngjarja e fundit në Bankën e Shqipërisë sipas Confindustrias shpjegon pse sistemi bankar shfaq shenja të oligopolit në dëm të interesit publik me kreditim të ulët dhe më të shtrenjtë në rajon që nxit huamarrjen informale, daljen e parasë shqiptarëve jashtë vendit duke u treguar i paaftë të mbështesë zhvillimin ekonomik. Nëse vjedhja në Bankën e Shqipërisë nuk shqyrtohet me përgjegjshmëri, ajo rrezikon të godasë ashpër besimin e investitorëve tek institucionet dhe seriozitetin e shtetit shqiptar me pasoja të rënda afatgjata për ekonominë dhe mirëqenien e qytetarëve, deklaroi Confindustria. Veprimtarët e shoqërisë civile vijuan edhe sot organizimin e protestës së tyre duke mbledhur firma në një peticion që kërkon shkarkimin e guvernatorit Ardian Fullani. Deri tani janë mbledhur sipas tyre rreth 8000 firma nga qytetarët në Tiranë dhe nga nesër ata hapin shumë vende të tjera për nënshkrimin e peticionit në qytete të mëdha të Shqipërisë si Elbasanit, Durrësi, Korça, Vlora, Kuksi, Saranda dhe të tjerë. Shtypi vendas i ka kushtuar rëndësi edhe përbërjes së Këshillit mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë, i cili nuk shkarkoi guvernatorin në mbledhjen e fundit, pagave, kredive dhe shpërblimeve që këta anëtar marrin për këtë detyrë. Jo zyrtarisht, media ka mësuar se janë duke u hetuar pasuritë e 70 personave që lidhen me 10 arrestuarit për të zbuluar vendodhjen e 7 milion dollarëve të vjedhur nga banka. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.